Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg mbajtën një konferencë për mediat në Washington. Në hyrje të fjalës së tij Blinken ju referua sulmet mbi bazën amerikane në Jordani, duke i bërë thirrje atyre që shkaktojnë përshkallëzim në lindjen e mesme të mos e bëjnë këtë. I pyetur nëse veprimet e mëparshme mund të kishin shpëtuar jetë amerikane, Blinken tha se situata aktuale në lindjen e mesme është e rrezikshme, më e rrezikshmja që nga 1973-shi. Nga ana tjetër, Stoltenberg akuzoi drejt për drejt Iranin për destabilizimin e rajonit. Blinken tha se disa vite më para askush nuk fliste për antarësimin e Finlandës dhe Suedisë në NATO, por se agresioni i Rusisë kundër Ukrainës ndryshoi gjithçka dhe se doli që dyert e NATO-s ishin të hapura dhe se kjo ishte një humbje për Putinin, sepse NATO u bë më e madhe, më e fortë. Putin donte të zvoglonte dhe dobësonte NATO-n, e cila tani është më e madhe dhe më e fortë se më parë. NATO është e gatshme të mbrojë çdo metër katror të anëtarëve të saj, tha ai, duke shtuar se Ukraina është shembulli më i mirë i bashkëpunimit. NATO po bëhet më e madhe dhe më e fortë. Gjithë kjo është e kundërta asaj që dëshironte Vladimir Putin, tha Jens Stoltenberg. Ai theksoi se fitoria eventuale e Rusisë do të forconte Korenë e Veriut, Kinën dhe Iranin. Rusia mund të dobësohet ndjeshëm ushtarakisht pa humbje jetës të vendeve të NATO-s dhe Shtetet e Bashkuara, prandaj ne duhet të furnizojmë Ukrainën me armë. Kjo është mënyra e vetme për të arritur paqen, shtoi Stoltenberg.